Kjør. Kjør jeg. Kanskje. Një pronë prej 36 ori, 10.300 euro për ori, i diskutushëm pak, me pletë poseduse, me letra, dokumenta, 2 minuta të noteri, pronë shqiptari. Klienta ndërum, nëse dëni me marrë një vend mirë, një vend rafsh, një vend ndash me marru shpia, ndash në ilogjë, ndash qka dëni, keni 36 ori në dispozicion me infrastrukturë të kompletume, në Bibaj, qmimi është 10.300 euro për ori, komplet krejtë shqitën 36 ori, është i diskutushëm pak, qmimi bosë. Të kërkesave dhe ofertës, që të jënë 36 ori ketë komplet me te, që pjesa ketë kompletume, rëpletume, bashku pe preku me gjënë, deri nalë dhe tje me të komplet krejtë të stoka. Prona, atere veç vini, e këshur një tokën, e prekni vetë me kom t'ju bashku e preku mëna, në me gjë, edhe e bujna pazora, po me. 36 ori në shqitjen Bibaj, ka 10.300 euro për ori. Presim klientën në dërum, 045-209-202, 043-808-848, që dha tje rruga kryesore ku po shijet, edhe këtu ka rrugë për me hitet toka prej rrugës kryesore, në mone për të ku me krejtë e regullu me hazere gacme, veç me pru bagerat, me anisme, maru me si temel, apo me? Po. Ju shpresim klientën dërum në Bibaj, 36 ori ka 10.300 euro për ori. Në qata numra ju presim, faleminderit, respekt.